Galeria Kombëtare të enjtën kishte fluks më të madh të njerëzve se zakonisht. Aty po hinin miqje familjar për të ndëruar piktorën e parë të diplomuar shqiptare Alije Vukshi. Kolegët po e kujtojnë si një bashkëpunëtore të mirë. Ka qenë një shoqë, një kolege mirë, e qetë mirë, e dashur për të gjithë. Si ka qenë për mua, ka qenë edhe për gjithë tjerë kolegët. Piktoria Zakë April Vuka i mban mend këshillat e profesoreshës Alije Vukshi kur filloi të merrej me zanatin e njëjtë. Alije Vukshi a kanë femna kur më pranua unë në Akademi i Qartësh në shtëpi ku kam jetuar unë në Prishtinë, edhe më ka përqaf edhe më ka thonë nuk ke zgjidhur rrugë të lehtë. Por çfarë karakterizon të piktorën? Morali dhe tema i digniteti artistik do të kujtohet gjithmonë. Alije Vukshi me një shkurt të varrëz në varrezat e qytetit në Dragodan.